I themelua në vitin 2002, festivali filmit të shkurtër dhe dokumentar DOKUFEST, i cili mbahet në gusht të çdo viti, është ngjarja kinematografike ndër më të rëndësishmet në Kosovë, që grumbullon në një vend një numër të madh të artistëve ndërkombëtar e rajonal. Gjatë 8 ditëve shfaqen një numër i madh i filmave të përgjegjur mirë, të shoqëruar me aktivitete dhe workshope të shumta. DOKUFESTi në vitet e para filloi si një organizatë vullnetare deri në 2008, ndërsa tani vazhdon që të mbetet i pëlqyer dhe i dashur nga komuniteti artistik në Kosovë. Që nga viti 2014, më shumë se 18.000 filmdashës nga e gjithë bota vizituan Prizrenin gjatë festivalit të filmit. Ngjarje të shumta ndodhin brenda festivalit, si workshope, ekspozita e dokufotos, kampi festivalit dhe koncerte muzikore. Filmat shfaqen në 7 kinemate improvizuara, të përcjellura me masterklasa e debate në mesin e shumë aktiviteteve të tjera. Përveç kinemas historike të Prizrenit, lokacione të reja për të shfaqur filmat ndërtohen çdo vit. Kinemaja e Kalas, ndër më të veçantat, është ndërtuar mbi një platformë në malin e Kalas mbi Prizren, ndërsa kinemaja e Lumit është po aq atraktive dhe jo e zakont, e vendosur mbi lumin i cili kalon në Prizren. Disa prej ngjarjeve të këtij festivali janë: Doku Nights është një nga ndodhit muzikore në vend që ngjall interesim të shtuar për publikun dhe sjell një numër të madh të muzikantëve ndërkombëtar dhe lokal, bende të shumta e DJ. Beautiful setting. DOKUTEK zhvillohet paralelisht me festivalin dhe përqendrohet në inovacione teknologjike me përplot kreativitet. Përmban një program të filmave dhe workshopeve të dizajnuara posaçërisht për mysafirët e rinj. DOKUKids paraqet një program i cili u dedikohet të rinjëve dhe fëmijëve. Për çdo vit, festivali është organizuar rreth një teme e cila definon identitetin e festivalit për vitin korrespondues. Disa nga këto tema ishin Punk Protest në vitin 2012, Breaking Borders në vitin 2013, Change në 2014. Këtë vit, tema e festivalit është e ardhmja, me moton Future is my love. Filmat e si vjem, sollën tregime për qytetarët e guximshëm të Aleppos, për luftrat e tmerrshme në Siri dhe Irak, tregime për president të njohur, muzikant të brengosur dhe individ vizionar. Së bashku me ekipin tonë, ndodhemi në qytetin e Prizrenit, me që rast është duke mbajtur edicioni i 16 i festivalit DOKUFEST. Në këtë emision ju mund të përcjellni një përmbledhje të ngjarjeve të cilën kemi përgatitur për ju unë dhe Alba.
secili vjet është ndryshe, po secili vjet është shumë i bukur. Për neve është në rëndësi me pas vizitor në kinema, vizitor në programet shtetë që i bojmë, edhe për me na majtë koha mirë. Kemi pas koncerte shumë bukura që janë ndjek prej shumë njerëzve, kemi pas një bashkëpunim të mrekullueshëm me Marubin, përmes cilit jemi të shumë këtë edicion të fotos, ndoshta keni mujt me i pa fotografitë e arkivës Marubit që janë kuru prej muzeut edhe që janë sjellë janë vendos bashkë me vullnetarë të festivalit në përmuret e qytetit dhe që në farë mënyre ka shëndru qytetin e Prizrenit në një ekspozitë të hapur edhe që do të mbes e hapur dhe do të mbes si dhuratë e Marubit për DOKUFEST-in. Tash prej dallim prej vjeçit, çka ka treja në këtë, përveç për shembull që kjo është me Marubin me fotografi, tjetër diçka tre? A din qysh, çdo vit festivali vjen i ri për shkak se çdo vit mas pari filmat që i bijnë janë krejtërisë. Vetë kemi 230 filma. Kemi një program të shumë të mirë edhe të muzikës si vjetë të punojës, për cilët jemi shumë krenar. Kemi pas natën e parë një koncert me Ledrin edhe me Butën, cilët e kanë bërë një performancë me band për herë të parë dhe për hapje të festivalit. Diçka ndryshe, nëse vetë për shembull kemi temën e të ardhmes dhe kampanja komplet është pozitive, për shkak se e ardhmja është si temë është shumë e hapur për interpretim. Me qëllim kemi dashur me lënë të hapur edhe kemi dashur me ftu publikun tonë në na bashku neve në një hulumtim për të ardhmen. Po kampanja jonë është ma pozitive për shkak se na po dojmë pa të ardhmen ma pozitive. Kështu që diçka më ndryshe si vjetë është për shembull një instalacion hyjshëm më dhopt që kemi vendosur me drita në Kalo, tek i cili mia njerëzve të bëjnë fotografi këto vit. Po ashtu lokacioni i Kalos brenda e kemi kinemon e Resi, për shkak se është lokacion i cili është renovuar prej CVP Kosovës. Edhe aty kemi një kinema 3, një kinema shumë bukur. Diçka tjetër që është dhe Resi vjetë kemi pas të kinema 10, kinema 3, është kinema që kemi bërë bashkëpunim me Gjirafa Video, VR Cinema, e cila po qëndron e hapur prej mëngjesit deri në pamje, buz lumit në kej, dhe te cila publiku mundet të shkojë me pa 3 filma VR falas. Kjo është një farë dhuratë që ja kemi bërë nga publiku të DOKUFEST-it këtë vit. Kam vrejt që ka shumë vullnetar si vjetë, edhe kam vrejt që ka vullnetar prej gjithë botës, më duket. Më është pak me nga tregu për këtë gjë. Ka pas shumë aplikime, është një me gjuna që nasë më në me kanalizu dhe mi marë krejt ata që po aplikojnë. është tepër bukur me pa një energji të rinis, një energji bashkëpunuse që krijohet përmes DOKUFEST-it. DOKUFEST-i që ofron platformën, fuqizon ata tri po njën pjesë e festivalit, edhe pa ata tri na nuk punën me këtë festival. Kemi pas për mbi 500 aplikime si vjetë, prej tyne 150 janë pranuar në pika të ndryshme, kanë përgjegjësi të madhe, kanë përgjegjësi në menaxhim të kinemave, në menaxhim të pikave të ndryshme, në pres qendër, në pritje në mysafirëve, edhe na jemi shumë krenar me ta, dhe jo vetëm me ta, po edhe me stafin e festivalit, që janë shumica njerëz të ri që janë të e bënë një punë të mrekullueshme në organizimin e festivalit, se festivali është rritë shumë, dhe që fakti që s'kemi pas asnjë problem deri tash në shfaqje të filmave tregon për profesionalizmin që e ka arrit festivali. Çdo vit jemi tu përmirësu, po këtë vit posaçërisht nuk kemi pas probleme teknike dhe nuk kemi pas probleme organizative, që neve na çon shumë. On the ocean, sometimes I pass by an island, there's nothing there for me. I move on as the wind blows, hoping to wash up on that shore, and the sand will hold me. Blue, the water and sky, reflection in my eye, and it's true, so true. Morëm një ftesë nga DOKUFEST për të kuruar këtë vit DOKUFOTON dhe diskutuam pak mi idetë se si do ekspozohej Marubi këtë vit në DOKUFOTO. Dhe kështu vendos që mos ishte thjesht një ekspozitë, por
mos isha thjesht një ekspozit e mbyllur brenda një galerie të caktuar, por qyteti i Prizrenit të kthehej një galeri që në fakt vizitohet për çdo kuj, edhe çdo kush mundet me i prek imazhet e Marubit përmes edhe punëtorisë apo artit të aksionit street art. Kjo ishte, si thush, një fazë po. E deri tek një punëtori tjetër, siç është Marubi Fanzine, apo data 11 që do të jetë me disa shfaqje gjigande të fotografive të Marubit në fasadat të qytetit Prizrenit. A do të vazhdoj bashkëpunimi edhe në vitet të ardhshme? Unë mendoj që po, tjetër që po. Në kjo se Prizreni identifikohet me DOKUFEStin, Shkodra identifikohet me Marubin. Kështu që besoj se mas mirë këto dy qytete që gjithnjë janë shqu për një bashkëpunim apo një ndërthurje kulturësh, patjetër që s'ka asnjë arsye pse ky bashkëpunim të mos vazhdojë. Në DOKUFEST, në një nga ditët, ishte edhe ambasadori Amerikan në Kosovë, Greg Delawi, I cili në mbrëmjen amerikane në DOKUFEST, mbajti një fjalim ku shpalosi rëndësinë e kësaj ngjarje kulturore. Hello everybody. How you doing? Good. All right? Yeah. What a beautiful night in Prizren, huh? The power of the United States to create good weather. It's really wonderful to see you all here tonight for the 5th annual America Night at DOKUFEST. It's my real pleasure to continue the tradition of sharing cultural traditions between our two countries, and this year our visions for the future through film. We're here to celebrate the American filmmakers, directors, producers, and educators participating in this year's festival. And we're also celebrating DOKUFEST team's success and Kosovo's success in creating and sustaining a world-class film festival. And I just heard an expert compare it favorably to the Berlinale. Wow, that's incredible. We at the Embassy are proud to support DOKUFEST and other projects in Prizren that have helped attract international attention and turn the city into a point of pride and the cultural destination that it is today. Njëri nga themeluesit e DOKUFEST, Veton Nurkollari, shfrytëzoi rastin për t'i bërë thirrje komunës së Prizrenit për mbështetje më të madhe në të ardhmen. This city should support it, and I'm sorry to use this opportunity to say this, but it's like that. If this city doesn't support us, I don't see the point of making this festival. So please take this into account, and thank you, Ambassador. Programi nga British Council në Kinoklub ofroi masterclassën për politikën e krijimit të imazhit, ku Paul Williams foli për bashkëpunimin me filmbërësin James Holcomb. You've mentioned that you like DOKUFEST a lot and that you've been to a lot of festivals, but this is somehow special to you. Can you tell us what's different about this festival from the others? What I found really fascinating is that the programming is particularly brilliant, bringing artists like Travis Wilkinson and John Smith, and programming the film of ours, Tony Conrad, in that mix, with all of the other wonderful filmmakers here, and that they're here, has been fascinating. So I think that from a program point of view, it's really powerful, and I think that next to the social and cultural anthropology workshops and talks that are going on about what it is that films need to be searching for from a contemporary point of view and an art-making point of view, I think it's fascinating. I think that, of course, being invited to do a talk myself has been hugely enjoyable and surprising, and that there was an audience that seemed receptive. So, from my point of view, of course, from
personally and professionally, it's been a really strong festival, and I think and that in relation to where Kosovo is in its development over the last 20 years, I think is a fascinating kind of opportunity for culture to have such a huge impact, which we know it does. And so learning about how art and culture has been bridging gaps between the disparate kind of communities and different political views and opinions, I think is fantastic. And that now the festival is beginning to kind of make its own content, and so it's a privilege to be here. Se cila është fuqia e filmit dhe mediave në lidhje me të kaluarën e trazuar, u kuptuan në panelin e diskutimit Dealing with the Past, Films in Education. When telling the truth in the film, are you ever afraid of personal threats? Have you had any threats? I mean, it's not important. I think the most important thing is that the film is made. Okay. And I really didn't have any threats before we made the film or while we were making. We were not censored. We got the permission from the Ministry of Interior to shoot at the police base where the mass graves were. So we were really not censored in a way, but then we have what people are talking here about economical or institutionalized censorship, where you don't get the money, you don't get the cinema, you don't get to show your film to your own, the TV won't take it. So in a way, you end up with the film, but not with the platform where to show that film. That's the only problem. And the Facebook threads and comments under the news of the film, we had some calls, we had some eggs thrown in the house and stuff. It's not important. It's nothing because people are cowards. It's a seaside. Punëtorit mundësuan angazhimin e pjesëmarrësve në aktivitete të ndryshme. I tillë është programi për fëmijë DOKUKIDS, i cili përmban klasa vallëzimi, lojra dhe një botë ëndrash për më të vegjëlit. Sa vjeçar jeni? 10. Okej. Është hera e parë që po merrni pjesë në një workshop në DOKUFEST? Po. Sa po e shijoni aktivitetet gjatë ditës? Shumë më mirë. Shumë më mirë, sa më mirë. Ju pamë edhe performancës tuaj të baletit. Sa ka qenë e vështirë me i mësu ato vallëzimet? Po nuk ka qenë shumë e vështirë. Po duke mësuar gjatë të kohës, nuk ka qenë aq vështirë. A do në merrni pjesë edhe vite tjera? Po. A i sugjeron edhe fëmijë tjerë me marrë pjesë të këtyre aktiviteteve? Po, sepse baleti është shumë i mirë dhe mirë është të merren edhe me një aktivitet. Po, ashtu është një aktivitet shumë i mirë. Ne ushtrojmë këtu balete dhe unë të lojaj të bëjmë balet. Faleminderit shumë. Festivali DOKUFEST ofron edhe camping ku vizitorët mund të qëndrojnë me ditë të tëra duke shijuar natyrën që ofron Marashi i Prizrenit. Qysh po kalon? Shumë mirë. Është hera e parë që ke ardhur me vizitu Prizrenin me çrast edhe po mbahet DOKUFESTi? Jo, hera e parë është e dyta ose e treta, nuk e di saktë. Qysh po kalon në DOKUKamp? Shumë mirë, këto pjesa më e mirë e DOKUFEStit, atë çka DOKUKampi. Çka po tërheq ka shumë që më ardhë që 3 herë radhazi me vizitu? Nuk pe di natyra qëto. Si po kaloni në kamp? Si është ambienti? Mirë shumë se natyra dhe këtu njerës kanë qef më një familjare dhe pjesëtartë një komunitetit, kështu që shumë mirë, shumë mirë.
Po më i menajt qështu vetë në Prishtinë, shtiro me gjithë vend për po shpisoni që më nësh menajt vetë. A ma shpjekon qështë e kalon një ditë në kamp, prej mëngjesit deri në mramje? Prej mëngjesit deri në mramje në kamp, s'di, vorët, nëse dje ki dol notën qosh ma vonë, nashta ki nejtë të notën qut, nashta qosh me mëngjes. Nëse quna në mëngjes preferoj që atëherë me dol në qytet, se s'ka shumë njerëz edhe më i me pi naj qaj ruse, ku vojnë këtu shumë. Edhe i kam këtu shëshnin, shumicën, jo shumicën për këta të Prishtinës, që vinë këtu i kam shumë shokë mirë, na herë mundu me kontribu me pastru, na i se na herë vish arktu, më ka njerë shkruj se mirëna me muzika, edhe sene që i bën çdo ditë vish që këtu më duket një është ma mirë, për shkak se i ki njerëz për rreth që të mbështetin, të lojnë me konvetja dhe natyra e bën qatë sen. Hello. Where are you from? We are from Poland. I'm from Poland with my friend, Przemek. Is this your first time in Prizren? Yes, it's first time in Prizren, but we were in Peninsula Balkan 2 years ago, but visit different part in Peninsula. Do you like Prizren and the film festival DOKUFEST? Yes, I think that it's really interesting events, and it's a lot of non-commercial movies. Yeah. Will you visit again next year? Yeah, I hope that it will be possible in future. Yeah. Është hera e parë që po merrni pjesë në DOKUFEST? Faktikisht është hera e dytë, kam qenë para 2 vitesh e të mjenat, ndërsa këtë vit do rrim ja 4 ditë. Çka ju tërheq më shumë ditë që po merrni pjesë që 2 herë tani më në DOKUFEST? Është atmosfera, janë njerëzit, është thjesht një event që punojnë gjithë qyteti për ta bërë atë të mundur. Kjo është ajo që charmuan tërheq dhe më bën që të vi, edhe ndoshta edhe do vi edhe vitet e tjera. Cilin film do ta shqoni sonte? Nuk e di. Janë disa të shkurtra, janë shumë fare. Janë këto këtu. Është shumë festival i mirë dhe është atraktiv për të gjitha moshët. Sonte te Kinolumi do të shfaqen 8 filmat metrazhi të shkurt, të cilët janë edhe filmat vendor. Mbas orës 7 kemi edhe një dokumentar e cila ka me qenë nga kategoria Balkan Docs. Si çdo vjet, edhe këtë vjet interesimi është shumë në nivel në DOKUFEST, pas angazhimit të shumë të stafit edhe të vullnetarëve të këtij festivali. Sometimes I pass by an island, but there's nothing there for me. I move on as the wind blows, hoping to wash up on that shore, and the sand will hold me. Blue, the water and sky, reflection in my eye, and it's true, so true. My life is a she shine. Is a she shine. Is a she shine. Is a seaside. Këtë eksperienca është shumë e mirë, na si gjiraf po ndihem po ashtu shumë mirë ku po shohim interesimin shumë të madh të njerëzve për me pa filma, deri tash veç më shumë se 2000 bileta kanë shku. Gjithçka po shkon në rregull, njerëzit janë shumë të interesuar edhe pi çudit një fakt se gjirafa e video po ofron këto free, edhe shpesh herë po ka raste kur disa njerëz po vinë pishojnë 3 filmat, pastaj po ka të tillë që mbas i kanë pa 3, po vinë po thonë na ban edhe një herë 3, na ban edhe një herë 2, çaq shumë se u kanë pëlqyer. How was your experience with VR cinema?
I can say that it was very interesting. It's first time that I saw this kind of movie, and it's something very special. I think that people should try it. Well, what movie did you watch here? I watched the second movie, and it's about the reef and the barrier, so it's very interesting. Sa jeni duke shiju atmosferën që bizotron këto ditë gjatë DOKUFEStit? Fillimisht atmosfera në prezent gjithmonë është e mirë, jo vetëm gjatë DOKUFEStit. Megjithatë DOKUFESti është një sen i mirë se ka pru shumë, domethënë mysafirë të ri. Për neve është shumë e mirë, normalisht, që qytetarët prezentit. Veç sa erdha, po është më pëlqyer deri tash, era e parë në DOKUFEST dhe një organizim perfekt, më thon. Çka mendon që karakterizon DOKUFEStin si festival? Nuk më me thonë që është vetëm një sen. Tash the theme është dokumentar, po nuk është tërheqja kryesore. Dokumentari është më shumë rinia që mund më mbledh edhe në për tulifar fest, në tulifar parties, edhe është edhe edukative në një formë, për ata që dojnë më ndjek dokumentarët, ama që dion më shumë vinë për këto doku nights. A do e vizitosh edhe viteve të ardhshme? Sigurisht, nëse moj. Pos filmave e punëtorive, DOKUFESti dhuron argëtim maksimal. Shumë muzikantë dhe DJ vendore ndërkombëtar morën në rrugën për Prizren për të ndjekur programet e Doku Nights. Si po kalon në DOKUFEST Nights? Very good, shumë mirë, shumë interesant, shumë njerëz. Bash po për neve që jemi kështu i ri. Cilën muzikë e preferon më shumë? Tash s'kam naj muzikë që më të preferu, po rock. Ma shumë rock? Po, ma shumë rock. S'është metal, po rock, interesant rock. Sonte a ke marrë në stage andra me dëgju DJ-at? Besoj që po. Mirëmbrëma. Për nga vini? Ka Prizreni, po edhe në Zvicër jetoj. Mirë. Ç'është po kalon? Super. Si po duket atmosfera gjatë këtyre ditëve në DOKUFEST? Super, pra mira kanë, rock, sot elektro. Është era parë që po merr pjesë në DOKUFEST? Po. Pëlqen? Shumë. Ja vlen edhe viteve të ardhshme me përcjella? Po, edhe shokët që jemi marrë me veti, jashtet. Super. A është nata e parë që kjo ardhë me përcjell DOKUFEStin? Po, nata e parë sonte. Ç'po duket atmosfera? Mirë njerë, mirë po ka. Përveç ndajës gjatë ditës, sa i ke përcjell aktivitetet? Ditën ma nuk ju më kanë, ama mbrëmje këtu, super. Elektro. A do vish edhe herave tjera? Po, do vi me shoshni. Kalonin Doku Nights? Mirë, dita festivali shumë i mirë. Është era parë që po vini Doku Nights apo jo? Po, e para herë për këtu. A një këtu për me dëgju këta DJ-at, e njëgni? Keni dëgju për ta? Jo. Eksperiencë për ju e re? Po. Keni shiku filmat në festival? Po, sa 2, shumë mirë ka qenë. E trete vetë që jemi këtu shumë mirë.
E pra, kjo ishte gjitha që kemi përgatitur për ju këtë herë. Shihemi vitin tjetër. Mirupafshim.